Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, pa humbur kohë u njohi me zhvillimet e ditës. Është mbyllur zyrtarisht procesi i votimit në gjithë vendin rreth orës 19:00. Në përgjithësi procesi ka vijuar i qetë përpos disa incidenteve të vogla në disa qarqe të vendit. Pjesëmarrja e shënuar në këto zgjedhje të 25 prillit 2021 ka qenë e lartë krahasuar me vitet e mëparshme, ku përqindja e pjesëmarrjes në votime u raportua rreth 46%. Dibra është qarku me pjesëmarrjen më të lartë me 29.80%. Më pas vjen Tirana dhe e fundit në listë është Vlora që raporton një pjesëmarrje të ulët. Kanë qenë rreth 3.600.000 shqiptar me të drejtë vote, të cilët kanë votuar për të zgjedhur 120 deputetët e parlamentit të ardhshëm. Për të ushtruar të drejtën e votës, zgjedhjet u paraqitën në 5.199 qendrat e votimit në total. Në këto zgjedhje parlamentare, garon 1.841 kandidat për deputet që përfaqësojnë 12 parti koalicione zgjedhore dhe kandidat të pavarur. Presidenti i vendit Ilir Meta nga Elbasani ka ndjekur nga afër procesin e votimit pas takimit që zhvillua në një nga hotelet në qendër të qytetit të Elbasanit me drejtuesin politik të Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit Gazbend Bardhi. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dhënë një deklaratë për mediat. Meta theksoi se me Bardhin diskutojnë mbi ngjarjen e ndodhur disa ditë më parë në Elbasan ku i vrarë Mbeti Pjerim Gjuvani. Meta foli në lidhje me incidentet që ka ndodhur edhe mëngjesin e sotëm, duke shtuar se duhet të rritet gatishmëria për çdo veprim që mund të ndodhë në qendrat e votimit. Barazia e votës na garanton barazin për para ligjit, na garanton paqe në Elbasan, sot edhe për 100 vitet që vinë. Durim dhe i fton të gjithë të votojnë për alternativën që ata duan, të lirë, larg çdo lloj presioni dhe ekosisht edhe tek alternativa që ata duan, e kanë një mundësi të shkëlqyer që të japin preferencën e tyre për kandidatin apo për kandidaten që besojnë më shumë. Kjo është një risi dhe unë prandaj edhe jam shpresë plot që pjesëmarrja do të jetë shumë e lartë dhe historike. Dhe për hetimin e asaj ngjarje tragjike do të merrem personalisht si presidenti i Republikës, si kryetari i shtetit në ditët që vinë, mbarojmë të proces. Ftoj policinë në Elbasanit të jetë në veprim, të ndaloj gjithë personat e përfshirë në atë ngjarje tragjike, të zbardhë gjithçka objektivisht dhe ndërkohë të rritet të gatishmëria për të parandaluar çdo veprim që mund të dëmtonte sot atmosferën në Elbasan, sepse përgjegjësia do të jetë e jashtëzakonshme, sidomos për policinë e shtetit dhe për prokurorinë nëse ndodh ndonjë incident. Ndalesa e radhës e presidentit Ilir Meta në këtë ditë votimesh ishte Shijaku, kreu i shtetit për mediat konfirmoi se procesi po ecën normalisht. Ndërsa sa i takon e curisë së procesit në tërsi, Meta tha si vetmi problem që nuk është i tillë janë radhët e gjata të qytetarëve për të votuar. Qytetarë edhe duhet jetë model në të zgjedhje. Kështu që ftoj gjithë qytetarë i Shijakut, të Gjepalit, të ardhishtës, e di se kemi të rata miqë të ne, apo jo. Të ruaj në me qëtësi, në mënyrë demokratike, me mirë kuptim, si që ka natyrën e vetë populli i Shijakut, edhe ja zbardhi faqen Shijakut, edhe gjithë Shqipëris para Evropës. Apo jo? Ajde, ajde, me qëtësi. Zoti Spiro është këshilltari i Mishgurisë Kombëtare, edhe Zoti Gencë është këshilltari on. Për çdo gjë, komunikojmë me qetësi, të gjithë bëjmë punën e tyre, votojnë sipas bindjes tyre, sipas mendimit tyre. Tu jam unë, tu më keni, vazhdimisht. Presidenti Ilir Meta është ndalur gjatë pasdites edhe në qytetin e Fierit për të ndjekur nga afër procesin e votimit. Në një komunikim për mediat, Meta vlerësoi procesin e qetë të votimit në Fier, por edhe në gjithë vendin, duke bërë thirrje që kjo të vijoj deri në fund, por dhe gjatë numërimit të votave. Ndër të tjera, kreu i shtetit foli për marrëdhënien e tij me ambasadoren amerikane Yuri Kim.
Kryeministri Edi Rama i ka kërkuar shqiptarëve të zbresin në fush dhe të gjuajnë penalltinë e tyre. Një metaforë përdorur në apelin e tij për qytetarët që të dalin të votojnë. Rama i cilësoi si një ditë që të mos u shihet asnjë ndjenjë negative ndaj askujt që me voton e vet shpreh një opinion tjetër. Një dia fantastik dhe sot është dita që mos u shpreh asnjë ndjenjë negative nga askush me votën e vet. Sot është një ditë shumë e bukur, një dia fantastik dhe sot është dita që të mos u shejnë asnjë ndjenjë negative ndaj askujt që me votën e vet shprej një opinion tjetër. Mos të harrojmë sot dhe asnjëherë se jemi një familje e madhe në të njëjtin atë dhe nga ana tjetër askush mos të harrojë se demokracia është një sport pasledator dhe se cili duhet zbres vetë në fush dhe të gjuaj me vot. Kështu që zbrisni në fush, gjuaj një penaltin tuaj dhe në fund fitoftë një mirë. Shpar mendimi këndi për penaltin e Zotit Kurti dhe Rama. Voton kandidati për kryeministër Lulzim Basha. Numri 1 i Partisë Demokratike ka votuar në njësi numër 8, ndërsa në momentin kur hodhi fletën e votimit, tha vetëm Zoti e bekoft Shqipërinë. Jashtë KZZ-s, kryedemokrati zgjodhi të bëjë një tjetër thirrje për votim masiv. Sot është një ditë e mrekullueshme për vendin tonë. Është një ditë historike. Është dita kur të gjithë ne kemi fuqin në dorën tonë, të gjithë shqiptarët kanë fuqin në dorën e tyre, të gjithë ju keni në duar fuqin tuaj, për fëmijët tuaj, për familjen tuaj, për vendin, për kombin. Sot është dita të dilni dhe të votoni masivisht. Të dilni dhe të bëni me votën tuaj të mundur të ardhmen që dëshironi për familjet, për vendin tuaj dhe për veten tuaj. Sot është dita e Shqipërisë, është dita e demokratisë. Dilni masivisht dhe hidhni votën tuaj. Jam i lumtur që votën time e kam hedhur sot në praninë e votuesve për herë të parë këtu në lagjën ku kam lindur dhe ku jam rritur dhe i bëj thirrje çdo vajze dhe çdo djali, çdo burri dhe çdo gruaje. Dilni masivisht dhe votoni. Kjo është dita juaj, është dita e demokracisë, është dita e Shqipërisë. Faleminderit, Zoti e bekoft Shqipërinë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga qyteti Elbasanit vlerësoi qytetarinë e treguar në procesin e votimit, ndërsa theksoi se pjesëmarrja ka qenë e lartë. Vetëm 3 orë përpara mbylljes së procesit, Basha i bëri sërish thirrje të gjithë qytetarëve që të drejtohen kutive të votimit, pasi sot është dita e fuqisë së tyre. Jam kur rastësisht në Elbasan. Vetëm rastësi nuk ka këtu. Ka një momente, një dashuri për të qytet, si kam pasur nderin që shërbej si deputet, dhe ku vlerësoj qytetarin, vlerësoj menqurin, vlerësoj kulturën dhe shpirtin e dijes, e shkencës
dhe i ka dhënë kombit shqiptar figurat shquara dhe qytetarin në cilën Elbasani sot po del masivisht të votojë për ardhmen e tij, për ardhmen e familjeve të Elbasanit, për ardhmen e Shqipërisë. Si ka vëjuar? Ne dua të bëj një thirrje të gjithë qytetarëve që nuk kanë dalë akoma të votojnë, të dalin masivisht dhe që ati tani pas orarit të drekës së dilës familjare dhe kësa i dilë e bukur të këtë në dilë të dalin masivisht dhe të votojnë për fitë të tyre, për familje të tyre, për ardhën e Elbasanit dhe të Shqipërisë. Në shtimin e vëzhguzve tanë në teren ka një pjesë marë shumë të mirë, por ka akoma qytetarë të cilët duhet i drejtojnë të tjerë votimin dhe cilja jenë për ta është mos pristin në shansë të dytë. Kjo është mësë që juaj, jeni mësivisht mërbi me votën tuaj, fatin e five tuaj, familjeve tuaj, në donën tuaj. Mësivisht të votimin dhe shkutit e votimit, dhe në orën 7, ta një kam vetër e dhe 4 orë, ta orë i gjysëm, i mësivisht dhe shkutit e votimit. Kjo është tire që i bëjt gjithë qytetarëve të Elbasanit dhe gjithë qytetarëve shqiptarë ku do këndodhin që s'kanë votuar akoma nga Elbasani qytetarisë në këtë ditë bukur pranverore pas i dimit djallë. Por në nësyrë shumë tjetë, që jemi bërë procesin një lagje. Kjo edhe për shkak të lidhjeve dhe më fashë të mija dhe Elbasani dhe më të shkojnë ndurë që të vëmë, por pas i është të vjetë në shkejnë në Elbasan të të ndurë. Ta një që këtë të shkejnë ndurë dhe dhe të vëratë të tjerë, atë i pari që të tjera ku mund shkoja po dita që të fizuar, mesajji është i njëjtë. Dilni dhe votoni. Është dita juaj, është dita e fuqisë tuaj me votën tuaj. Faleminderit. Pas Elbasanit, kryedemokrati Lulzim Basha u ndal edhe në qytetin e Durrësit nga Kupanga afër procesin e votimit. Edhe në Durrës ai bëri sërish thirrje qytetarëve që të dalin të votojnë masivisht. Jam i përshëndetur gjithë dursakëve dhe dursakëve, gjithë banorët e qarkut të Durrësit që kanë dalë dhe kanë votuar deri tani. Dhe t'ju them, shkroni, trokisni në dyert atyre që s'kanë votuar, merreni, çojeni në kutitë e votimit. Kjo është dita juaj, është dita familjeve tuaja, është dita vendit tuaj. Është dita e Durrësit tuaj, të gjithë masivisht edhe 2 orë gjysmë mbyllën kutitë, të gjithë masivisht drejt kutive të votimit. Dimri po më në fund. Djeli po shpiqen, mos mbetet askush pa votuar, të gjithë drejt kutive të votimit. Do bëni vështirësi se numri këtu. Ditë e bukur, Durrës e bukur, popull i bukur, e ardhmë e bukur që na pret sepse jemi bërë gjithë bashkë. Të gjithë drejt kutive të votimit. Askush mos qëndroj në shtëpi. Kush ka votuar, të marr familjen, të marr shokët, të marr miqt drejt kutive të votimit. Kjo është dita juaj, vëllezër dhe motra dursak, vëllezër dhe motra shqiptarë. Zoti Basha, procesi zgjedhor është procesi i shqiptarëve. Ndaj deri në fund të procesit, thirrja ime është një dhe vetëm një. Të gjithë drejt kutive votimit. Të mos mbetet askush pa votuar. Kush ka nevojë për asistencë, të dashur qytetarë Durrësit, të ndihmojnë nëse janë të moshuar, të rinj, të reja, ndihmojini, çojini në qendrën e votimit, të gjithë drejt kutive të votimit. Kryetarja e LSI-së Monika Kryemadhi ka denoncuar një parregullsi në procesin e votimit në qendrën 1824 tek njësia numër 5 në Tiranë. Kryemadhi deklaroi se nga vëzhguesit e LSI-së janë kapur 2 fletë votimi të vullosura dhe të plotësuara për Partinë Socialiste, të vendosura në dhomën e fshehtë. Do të ndjekim ndërkohë prononcimin e Kryemadhit në momentin që ka votuar. Ju sot të gjithë qytetarëve që drejtohen në qendrave të votimit të qetë, të bindur për atë që duan të realizojnë nëpërmjet votës së tyre. Vota e qytetarëve është një votë e shejtë, është një votë që për hir të vërtetës do të japi mundësinë dhe shansin të gjithë trive dhe trejave, të gjithë qytetarëve që nëpërmjet verdiktit të tyre të çojnë Shqipërinë sot më shumë se kur drejt Europës. Unë uroj sukses të gjithë kandidatëve. Si do mos kandidatëve të LSI-së, si do gjithmonë, kështu që jam e bindur që fitoria do tjetë e pa tjetështushme për LSI-së. Faleminderit.
Kryetari i bashkisë së qytetit të Kavajës, Redjan Krajli, nga qendra e votimit, dha një mesazh të fortë për të gjithë qytetarët. Sipas Krajlit, procesi ka vijuar normalisht dhe nuk janë regjistruar incidente, ndërkohë që bëri thirrje që të ketë një pjesëmarrje masive në votime. Procesin Kavaj deri tash i kemi asnjë raportim, procesi po shkon shumë normalisht. Kavaja ka dërguar gjimon që ka qytetari, i ftojnë masivisht të mbrojnë të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen e fëmijëve të tyre, do të votojnë Partinë Socialiste numrin 12. Ju faleminderit. Pa diskutim, deri tash është qetësi dhe i ftojnë gjithë bashkëqytetarët të dalin të votojnë, bëjnë detyrën qytetare siç na takon gjithëve. Procesi i votimit në qytetin e Kavajës ka qenë i qetë duke treguar një qytetari të lartë. Megi Bajazit, operatore e qendrës së votimit 2193-2194, u shpreh për mikrofonin e Drita Televizion se procesi ka vijuar normalisht dhe me një pjesëmarrje relativisht të mirë, ndërsa pritet gjithashtu që deri në përfundimin e procesit të votimit shifrat e pjesëmarrjes të rriten ende. Bajazit i shprehet se që nga marrja e dorëzimit të materialit zgjedhor, nuk ka patur asnjë problem teknik në identifikimin digital. Deri tani ka shkuar shumë qet, nuk ka pasur munges materialesh, është zhvilluar çdo gjë pa incident, procesi edhe me pajisjen elektronike ka shkuar çdo gjë shumë në rregull, deri tani jemi shumë mirë. Sa përqenë votuzë kanë votuar të jetojë? Deri tani në qendrën e votimit të cila ndole mu, në afërsisht tek 130 e ca persona. Sa përqenë i bje? Përqindja, me thënë, afërsisht... Ke 30% që nga 500? Diçka e tjilë. 500 persona? Po, nga 500 votuas. Nga 500? Po, nga 500 votuas. Nga Shkodra ku ishte pranishme për të monitoruar procesin e votimit, ambasadori amerikan Yuri Kim ka bërë thirrje për qytetarët. Ajo ka ritheksuar që qytetarët të dalin dhe të votojnë të lirë, duke shtuar që dita e sotme i përket atyre. As I've said, the United States does not support any particular party or candidate, but we support the right of the Albanian people to vote. Sikurse e kam thënë, Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin një parti politike apo një kandidat të caktuar politik, por ne mbështesim të drejtën e shqiptarëve të votuar. So we hope that every Albanian citizen goes and votes free of fear, free of interference. Dhe vërtet shpresojmë që çdo qytetar shqiptar do të ketë mundësinë të shkojë të votojë i lirë për të votuar dhe gjithashtu larg çdo lloj interferencë. This is your day. Kjo është dita jote. Ambasadori amerikan Yuri Kim nga Durrësi ka folur për disa incidente të ndodhura, duke thënë se këto raste duhet të ndiqen nga prokuroria dhe policia, dhe se liderët e partive dhe kandidatët duhet të presin daljen e rezultatit dhe gjykimin që ka bërë populli për ta. Ndërsa Soreka ju bëri thirrje të gjithë qytetarëve të dalin të votojnë masivisht.
I know that there have been some incidents that have been reported. It's now up to, it's the responsibility of authorities to investigate. E di që janë raportuar disa incidente dhe tashmë është përgjegjësia autoriteteve për të vazhduar hetimin. And as you know, we have called very clearly for prosecutors and other law enforcement to pursue these cases to the end. Dhe sikurse jeni në dieni, ne kemi bërë shumë të qartë me policinë si prokurorëve që të mund ta ndjekin të mund të jetojnë këtë çështje deri në fund. Citizens are fulfilling their duty. Qytetarët janë duke përmbushur detyrën e tyre. Authorities are fulfilling their duty. Autoritetet janë duke bërë detyrën e tyre. Now it is the turn of candidates and political leaders to wait for the results. Tani ka ardhur koha që kandidatët dhe drejtuesit politik të presin për rezultatet. And accept the outcome, accept the judgment of the people. Rezultatin të presin gjykimin e popullit. Well, it's a pleasure to have been in the country together with my friend Ambassador Kim. Ka qenë kënaqësi sot që kemi shkuar pra në përvende të ndryshme të Shqipërisë bashku me mikeshën time, ambasadorem Kim. I personally enjoy speaking with the young, the old people all over the place in the country in this such an important day for Albania. Mua personalisht më pëlqen shumë kur bisedoj me qytetarët e Shqipërisë, qofshin këta të rinj apo të moshuar, por në veçanti sot në këtë ditë kaq të rëndësishme për Shqipërinë. The feedback that we receive is a country with a suppressing its will provoked. Komentet që ne kemi marrë sot kanë qenë të qarta, pra që Shqipëria po shpreh vullnetin e saj duke votuar. And the vote is proceeding smoothly despite yes, a few incidents that are being taken care and will be and must be followed up by the relevant authorities. Dhe në fakt votimi ka ecur pra kryesisht ka ecur mirë pa probleme, pavarësisht disa gjërave të ndryshme që mund të kenë ndodhur, incidenteve të cilat do të hetohen dhe do të procedohen. But there are 3 hours yet to go. So we continue to invite all the citizens to come and vote. I know it's a beautiful day, but please come and fulfill your duty. Ka ende 3 orë kohë, ndaj thirrja jonë është për qytetarët e Shqipërisë, për ata zgjedhës të cilët nuk kanë votuar ende. E dim që sot vërtet është një ditë shumë e bukur, moti është i mrekullueshëm, po duhet të vini të votoni. And after the vote, please wait patiently for the result and for the political leaders, respect the outcome of the voice of the Albanian citizens. Dhe pas votimit, ju lutem prisni me durim se cili do tjetë rezultati dhe për udhëheqësit politikë, po ashtu kini durim pra që të shihni pikërisht se cili do tjetë ky rezultat dhe respektojeni atë. Our team are still monitoring while we speak all over the country. This is important for Albania and as EU ambassador, it's important for Albania in its future towards the European Union. Dhe në fakt, edhe tanë shpën që ne po flasim këtu për para jush, kemi ekipe tona të cilat janë në të gjithë Shqipërinë, kështu që ne po i ndjekim gjërat nga afër, prandaj është shumë rëndësishme që të votoni për të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shumë faleminderit. Thank you. Faleminderit. Thank you. Thank you. Faleminderit. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka nga Elbasani, ku dhe ka ndjekur nga afër procesin e votimit, u bëri thirrje e qytetarëve që të dalin të votojnë. Në një deklaratë për mediat, Soreka tha se sot është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, duke shtuar se procesi i votimit është ndjekur dhe nga ndërkombëtarët. Today is a very important day for Albania. Sot është një ditë vërtet shumë e rëndësishme për Shqipërinë. It is a very important day for all Albanian citizens that exercise their right to vote today. Dhe sot është një ditë shumë e rëndësishme për të gjithë qytetarët e Shqipërisë që do të ushtrojnë atë të drejtë që ata kanë për të votuar. In this police station, but in the others that I visited, in Elbasan and in Tirana, so far, there are many people who are voting.
Në këtë qendër votimi, ku ne sapo kemi qenë, por edhe në qendra të tjera votimi ku kemi qenë, qoftë këtu apo në Tiranë, e kemi parë që shumë zgjedhës tashmë kanë dalë për të votuar dhe kanë hedhur votën e tyre. Already many people have been voting. I have identified that the trend is positive in the way the new system are working. Pra, shumë zgjedhës kanë votuar dhe në fakt ajo që kam parun është shpirtja që pajisjet e re ose sistemi i ri po funksionon. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi në një deklaratë për mediat ka bërë një përmbledhje në lidhje me procesin e votimit në zgjedhjet e 25 prillit. Celibashi teksa ka bërë një tablo të situatës se si po ecën procesi i votimit, pohoi se aplikacioni i këtij institucioni është sulmuar. Në një dalje për mediat Celibashi tha se ka patur raste sporadike të pezullimit të përkohshëm të votimit, ndërsa shtoi se 124 qendra votimi kanë vijuar me identifikimin në mënyrë manuale. Aktualisht janë vetëm 124 qendra votimi në të cilat identifikimi po bëhet në mënyrë manuale, pra nuk po përdoret pajisja e identifikimit elektronik. Prej këtyre informacionit përfundimtar është që 83 qendra votimi janë duke zhvilluar këtë proces për faktin se nuk janë paraqitur operatorët. Pastaj pjesa tjetër, që në total bën 124, është për faktin që kam patur probleme me pajisjen dhe në disa raste Komisioni i Qendrës Votimit nuk ka pritur për të marrë këshillimet e dhura teknike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo të bëjë zvendësimi i pajisjes dhe kanë kaluar në identifikimin manual të votuesve. Kemi një numër të vogël qendrash votimi që kanë raportuar për momentin për faktin se aplikacioni i KQZ-s është sulmuar pak më përpara dhe nuk mund të mos ndodhte edhe kjo. Dhe teknikët tam po punojnë që ta zgjidhin këtë. Nëse kjo nuk do të zgjidhet, kemi edhe një plan B dhe një plan C për të updateuar pjesëmarrë. Në këtë aplikacion, do të thënë si funksionon aplikacioni. Aplikacioni është i përdorshëm edhe nga operatorët, duke skanuar një kod të cilën pajisja e gjeneron në çdo një orë, po këtë skanim mund ta bëj edhe çdo antar i Komisionit Qendrës Votimit. Dhe automatikisht nuk ka nevojë që të bëj asnjë komandë dërgo ose një të kësaj natyre. Kjo e dhënë që merret nga pajisja, dërgohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe automatikisht bëhet përpunimi i këtij informacioni. Zëdhënësja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Drilona Hoxha, doli në një deklaratë për mediat ku deklaroi se pjesëmarrja në votime është e lartë, duke u referuar në 1.016 qendra votimi nga 5.199. Hoxha u shpreh se komisionet kanë raportuar se situata ka vijuar e qetë. Atëherë në vijim të komunikimit edhe të përditësimit informacionit edhe përcjelljes e informacionit që KQZ-ja disponon në dinamik edhe nga komunikimet me komisionerët edhe me pjesën tjetër të administratës të KQZ-s që ndjek procesin, më lejoni të them që aktualisht i flasim, nuk ka asnjë problematik, situata vijon të jetë e qetë, edhe në ato pak qendra votimi që kishte pezullime të përkohshme, tashmë procesi i votimit vazhdon dhe situata është më së e qetë. Sa i përket pjesëmarrjes, gjë që u sqarua edhe në daljen e komisionerit dhe besoi u reflektua edhe në ekranet tuaja përmes faqes së KQZ-s, aplikacioni vijon të jetë funksional. Komisionerët dhe operatorët kanë filluar të transmetojnë të dhënat jo vetëm për pjesën e përqindjes e pjesëmarrjes në votime, por edhe të ecurisë në qendrat e votimit, pasi ky aplikacion është kthyer në një platformë komunikimi tashmë që na mundson të kemi edhe një informacion të
sa më të sakt, lidhur me pjesëmarrjen në votime në orën 16:00, siç mund të vjetë re edhe në faqen zyrtare të KQZ-s, tashmë është diku te 38.04% dhe kjo përqindje e theksoi është e bazuar vetëm në informacionin që kanë përcjell 1.612 qendra votimi nga 5.199 që janë në total. E njëta mënyrë përcjellje rezultati të pjesëmarrjes, më fali, ka qenë edhe vitet e shkuara dhe do vijojë të jetë edhe tani. E rëndësishme është që procesi është i qetë, pa problematika dhe aktualisht që flasim edhe përqindja është disi më përcjellje një perceptim më afër normales. Një incident është shënuar në sheshin Skënderbej në Tiranë, një makinë është futur në shesh pranë çadrave të vaksinimit duke rrezikuar jetën e qytetarëve. Një iri e ka ndaluar me një lëvizje heronjsh, pasi ngjarja mund të kishte patur pasoja tepër të rënda. Fal ndërhyrjes së menjëhershme të qytetarëve, ai është neutralizuar dhe ky incident ka përfunduar pa pasoja. Klodiani nga Tirana është djali që bëri të mundur ndalimin e të riut që ndodhi brenda makinës. Në deklaratën e tij, Klodiani tha se i riu me makinë pasi hyri në shesh tentoi të shtypte njerëzit. Ai tha se në ato momente nuk mendoi për veten e tij, por dëshironte vetëm të mbronte jetën e qytetarëve. Shpejtësi, dhe më thanë, nga pjesa ndej, edhe po vindet drejt njerëzve. Pastaj ju fik makina, pas e ndezi, unë njësë përsëri drejt njerëzve, drejt turmës, edhe me njerë, dhe më thanë, ndërhyra. Nga jo që ju pat, a kishte qytetarë pranë? Ishtë, dhe më thanë, shumë qytetarë për rrëth, edhe ajo më bëri që unë të vetëm vetëm broj e rrëth parë, edhe të siguroja jetën e qytetarëve që mos të rrezikon dhe skush. Makina është aksidentuar, e theu barierën? E theu barierën? Nuk kam informacion, thjesht e pash, domethënë hyrja aksidentuar brenda këtu. Atë të mundësi të komunikonit me drejtuesin e mjetit që tashmë është shoqëruar nga policia? Me askan tjetër, sepse jo s'mundat të kemi një kontakt me ta, sepse ishte, më thonë, ishte diçka shumë e shkurtër, okej? Vetëm ju tentuar që të ndërhyni për të neutralizuar edhe të riun që po bënte këtë lëvizje në sheshin Skënderbej? Do të thonë unë ish nga të tjerë qytetarë? Absolutisht, do të thonë në moment që unë hyra i parë, do të thonë ju futa nga xhami me këmbë, edhe u ndal personi, pastaj kam marrë kompas. Çfarë gjendje ishte personi? Thjesht u shkua kur i rash me dy kam në fytyrë, do të thonë nga xhami. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.